On this day. 1814 lindi Samuel Colt, shpikësi amerikan dhe një nga ikonat e industrializimit, shpiku Colt Six Shot Revolver. 1834 lindi Edgar Degas, piktori francez i rrymës së impresionizmit. 1860 ka lindur Lizzie Borden, grua amerikane që luftoi një jetë kundër akuzave për vrasjen e prindërve. Ajo është simbol i forcës së gruas përballë padrejtësive. Me 16 janar të vitit 1900 u lind në Shkodër Ciprianika, ishte frat franciskan, mësues dhe publicist shqiptar. 1929 lindi Sofia Muratova, gimnastja ruse që fitoi 6 medalje të arta olimpike dhe 10 argjenta. Me 16 janar të vitit 1940 lindi Frederik Reshpja, poet lirik, eseist, publicist dhe botues shqiptar. Në 1946 lindi Ilie Nastase, tenisti rumun që ka fituar US Open 1972.